Kryetari Prizrenit Shaqir Totaj bashkë me nën kryetarin Kujtim Gashi e vizituan autostratën Hangar hapësirën e re të edukimit, prodhimit dhe ekspozimit që u krijua nga autostrata bienale dhe u hap për publikun në ishë bazën ushtarake të Kforit Gjerman tani ITP, Parku i Inovacionit dhe Trajnimit në Prizren. Kryetari Totaj gjatë vizitës tha se kjo hapësirë re, shumë e nevojshme për komunitetin e artit dhe qytetarët, do të ofrojë vendit të mundësi për mësim dhe shkëmbim të njohurive mes profesionistëve të rinj brenda fushave të tyre, si dhe me ekspertë të jashtëm që do të angazhohen përmes programit të edukimit. Ai shtoi se përveç se ekspozitave të artit bashkohor, autostrada Hangar është vlerë e shtuar në për komunitetin si dhe hapësirë multifunksionale në shërbim të qytetarëve. Ekipi autostradës bienale shprehu gatishmërinë për të vazhduar bashkëpunimin e ngushtë me komunën e Prizrenit dhe institucionat qendrore me qëllim të arritjes së objektivave të përbashkëta. Se non si può fare.